100 sekonda në Jam Super Resmie Bushi nga Durrësi, kam fitu vlerën e 30.000 lekë të reja dhe 100 sekonda dhe vefa pak kam s'ka sjellë nipin për ta bo lojën, suksese. Se kam prit. Nuk e ke prit, po ja që erdha. Dhe tani të shohim se kë do na sjellësh për të vrapuar në Spar. Po do gjejmë një njeri. Pa tjetër, ja si ka gjetur zonja që herën e kaluar tha një nga balerinët. Po me që se balerinët ta nuk lejon, ka gjetur balerinin e vet. Shumë faleminderit, do ta gjejmë dhe ne një. Pa tjetër. Se unë jam në moshë. Po vrapon djali, o mashallah, deri tani për 70 sekonda ka bërë më shumë se 84.000 lek. Fantastike. Po ky qenka ka gjetur një lojtar të shkathët që ja vlen ta kontaktoni dhe ju se ky të neroka. Opa! Ajde! Për gjysmën e kohës ka bërë gati 1500 euro, jo 1500 euro i kaloi, ka shkuar në 1600 euro, ka mbetur dhe 40 sekonda. Dhe djali po merr për familjen e tij, për zonjën që e ka marrë, për komshiun e katit tretë, Ilaçe, mora ilaçe. Dhe ja zonja që buzëqesh e lumtur, sepse ka shkuar në 2000 euro, e pabesueshme. Mbi 2000 euro. Jepi more se ke akoma. Mbushi duart. O, po dhe ca të tjera. Hajde, dalim dhe i shesim bashkë e tregu. Nuk di që të marri më. Mbaj dhe ndonjë gjë në dorë. Mere, u lodh, u lodh. Nuk kam që të marrë më, tha. Okej. E, si të veproj unë?